prvé dvě pále, které jsem registroval v systému audio. Për vitit 2013, gjyqtarët shqiptarë kanë detyrimin ligjor që seanca gjyqësore dhe proces verbalet e tyre të regjistrojnë dhe administrojnë përmes sistemit audio. Megjithatë, përdorimi i këtij sistemi që i shërben rritjes së transparencës dhe lehtësimit të procedurave gjyqësore, po has vështirësi në praktikë ndërsa nuk mungojnë rastet kur gjyqtarët të veçantë dyshohet se refuzojnë qëllimisht për ta përdorur atë. Mungesa e vullnetit për përdorimin e sistemit audio përbën shkelje të kodit të procedurës civile dhe shkak për nisjen e një procesi disiplinor ndaj gjyqtarit. Gjatë tre viteve të fundit, inspektoriati i Këshillit të Lartë të Drejtësisë ka proceduar vetëm një gjyqtar për këtë arsye dhe ka në proces verifikimi tet gjyqtar të tjerë. Sipas inspektoriatit të KLD-s, dy gjyqtar të gjykatës së Durrësit, një gjyqtar gjykatës së Shkodrës, katër gjyqtar të gjykatës administrative të apelit dhe një gjyqtar i rrethit gjyqësor të Kavajës rezultojnë me përdorim të ulët të sistemit audio në verën e vitit 2016. Nga raportet mujore të kryetarëve të gjykatave, ne na kanë rezultuar që bëhet fjalë që këta gjyqtar në raport me numrin e seancave që kanë zhvilluar, kanë një masë të përdorimit, kanë një masë të ulët të përdorimit të sistemit audio. Jo vetëm brenda të dhënave individuale të tyre, por krahasimisht edhe me gjyqtarët e tjerë të asaj gjykate. Megjithatë, duhet të jemi të qartë që nuk do të thot a priori fakti që ne kemi filluar procedim verifikimin e këtyre tetë rasteve, të tetë të raste do të shkojnë për procedim disiplinar. Sepse që gjyqtari i nënshtrohet përgjegjësisë disiplinore, duhet me se zbon që të provohet fakti që ai ka vepruar me dashje në mos përdorimin e sistemit të regjistrimit audio. I financuar nga projekti Just USAID-it si një mekanizëm që rrit kontrollin dhe transparencën brenda sistemit problematik të gjyqësorit shqiptar, niveli i përdorimit të sistemit audio është treguesi performancës së gjyqtarëve, por edhe gjykatave në krahasim me njëra tjetrën. Të dhënat e monitorimit të inspektoriatit të KLD-s tregojnë se ndonse në disa gjykata është arritur regjistrimi i 100% të seancave, në disa gjykata të tjera ky nivel është në pragun e 20%. Gjykata e Tiranës, ajo e Elbasanit, gjykata e Durrësit, apo disa gjykata administrative të shkallës së parë apo të apelit, rezultojnë të kenë një nivel minimal të regjistrimit të seancave gjyqësore. Kryeinspektoria Marsida Xhaferllari thot se problem kryesor është mungesa e infrastrukturës. Sigurisht që ka disa arsye që pse niveli nuk është 100% në disa gjykata. Së pari kjo lidhet me infrastrukturën. Ne nuk duhet harrojmë që ky investim është bërë brenda sallave të gjykimit. Pra, sistemi regjistrimit audio nuk është i instaluar në ndonjë ambient tjetër përveç se në salla gjykimi. Dhe ne duhet ta pranojmë që kemi ende gjykime që zhvillohen në zyrat e gjyqtarëve. Kjo vjen nga disa arsye. Në rastet më të shumta vjen nga fakti që gjykatat, ne kemi disa gjykata që janë me infrastrukturë ende të dobët. Pra nuk kanë standardin e duhur numër gjyqtarësh që ushtrojnë veprimtarinë në një gjykat me numrin e sallave të gjykimit. Gjykata më e madhe në vend, ajo e Tiranës, përballet prej vitesh me mungesën e sallave të nevojshme të gjyqit, çka reflekton edhe nivelin e ulët të kryerjes së regjistrimeve audio në të. E ndar aktualisht në dy godina, kjo gjykat ka marrë vazhdimisht premtime nga politika për ndërtimin e një pallati drejtësie, por ende nuk ka asnjë zgjidhje. Në vitin 2011, qeveria e drejtuar në atë kohë nga Sali Berisha vendosi që pallati i drejtësisë të ndërtohej në vendin ku ndodhej stacioni i trenit në Tiranë, por projekti u dublua nga ndërtimi i bulevardit të ri derisa u la në harres. Në vitin 2015, qeveria e Tiranës shpalli projektin e ndërtimit të pallatit të drejtësisë në një zonë tjetër të Tiranës. Projekti nuk u shoqëruar megjithatë nga një faturë financiare, duke mbetur ende në letër. Ndërsa një avantazhet e përdorimit të sistemit audio, kryetaria e gjykatës së Tiranës ta përbirën se performanca e ulët lidhet edhe me faktin se shumica e gjyqeve zhvillohen ende në zyrat e gjyqtarëve. Në dhomën civile kemi gjithsej 55 gjyqtar. Janë në funksion të tyre vetëm 20 salla gjykimi dhe duke patur parasysh që zhvillohen në muaj rreth 6500 seanca gjyqësore, atëherë janë vetëm nga ato që neve na rezultojnë 20% që bëhen dhe regjistrohen në audio në sallat e gjykimit. Ndërsa sa i takon në dhomës penale, kemi gjithsej, siç thash, 21 gjyqtar, janë gjithsej vetëm 7 salla gjykimi në dispozicion të gjyqtarëve të dhomës penale dhe siç ka rezultuar dhe nga një studim që kanë bërë projekti Drejtësi Pavonesa, janë gjithse vetëm 19% e tyre bën në regjistrim audio. Problemi i gjykatës Tiranës është një problem i njohur, është gjykata më e madhe në vend, që përbëhet nga 76 gjyqtarë dhe
duhet të pranojmë që përmirësimi i imazhit të gjyqësorit do vijë gjithmonë vetëm nga gjykata e Tiranës. Ndërsa gjykatat administrative pretendojnë se specifika e tyre e zhvillimit të seancave përgatitore nuk është marrë parasysh në monitorim, duke i nxjerr artificialisht si përdorues të ulët të sistemit audio. Për një çështje mesatare kërkohet një ose dy seanca gjyqësore, të cilat regjistrohen në sistem, regjistrohen 10 veprime. Dhe këto veprime pasionet si seanca gjyqësore dhe artificialisht duke uritur numri i seancave gjyqësore për zgjidhjen e një çështje, paksohet automatikisht dhe shfrytëzimi i sistemit audio. Pavarësisht problematikave me të cilat përballet, sistemi i regjistrimit audio konsiderohet një histori suksesi nga aktorët e sistemit të drejtësisë në Shqipëri. Për këtë arsye, paketa ligjore e reformës në drejtësi ka synuar ta shtyjë përpara përdorimin e këtij sistemi, duke e cilësuar atë një kriter të rëndësishëm në vlerësimin profesional të gjyqtarëve.